Deri në filim të qërëshorit e pretë arritin e marveshjes midis Greqis dhe partnerve presidenti Komisionit Europian, Jean-Claude Juncker, si që deklaroj e gjëndësis Bloomberg, duke theksuar se marveshja do të zhblokoj në dimon e për Greqin. Juncker tha se e kanë dikim personal në përpjekjet për të shmangur falimentimi i vendit, ndërsa për lajme të shtypit grek dhe britanik, si pas të cilave ka hartuar një plan kompromisi për logarit të kreditorve nuk ekziston plan Junker. Zërat në shtypin britanik dhe grek nuk janë të vërtet, deklaroja i. I pyetur nësë është optimis për mundësin e arritjes e një marveshëje mes qeveris greke dhe kreditorve dhe kohën e arritjes e saj, Junker tha po, nga fundi i majtë, filimi i qërshorit.